kings are dying like flies. Në fillim fare kur merdi ftesa, më duk pak shu si, wow, okay, Big Brother, aty ku gjitha që do merret vesh. Pastaj thash, okay, hyr, futu dhe shko fitohet merë që mirë. Emocioni, shumë emocioni. Shumë emocioni. Unë kam thënë që jam një miksim, e që diqme, për përshikushme. Për shumë fejkera, ka fillu loja. Asë një nuk dole të gjallë. Bëj shumë zhurmë. Kudo që jam, jam e sigur që dhe jam unë. Dakor! Mujnë e parë, për shumë, kam vendosur të jem normal. E qetë pak me diskusione, e qeshur. Mujnë e dytë pastaj, vendosa që të quaj mua e Shqipes. Edhe ashtu ndodhë. Ishte mujnë. Kam hyrë për të bërë debate. Kam hyrë për të qënë vetëm unë edhe pik. Unë jam lider. Kam pas debate shumë të ashpë. Ti njëroja krustate se ke frikë me se mos të trason këtë. Nuk jam jashtë, moj shpirt, jam këtu brënda, jam duke të fol me ty. Më për partë kam rënë. Problem shumë. Tani, unë nuk rënë njëri. Kjo jeti. Ti je pejtë, zame, unë për mu dhe nga besti, e ti të bëjtë. Ska më shirë, tani. Tani nuk kam më shirë për asinë. Kjo jeti. Banori preferuar i javës, Shqipja. Ka qenë shumë i vështirë mujtë të për mu. Kemi arritë dërë të kanaci. Kemi arritë dërë në kokë në kokë, sy më sy. Dërë të ujë fëtyrës. Hajde për asyve! Situata me ganin, ka qënë e paparashë. Nërko që mu nuk mi dërë të të flasë ty! Më i vesh! Për zotin që a merë me dhe unë me lumen, lumen të shpisë. Kam pas debate me Santjana. Më është dashë sulmoj, edhe kur nuk kam dashë sulmoj. E pa ti pamoja, ti për mu se kur gjohë për ty ti krejt. Pra njetën e përdishme nuk sulmoj kotë. Këtu e kam bërë. Do vi momenti që të mbëndjes. Ndo njëherë e ndjejmë basë si kur në thithet energjia, në meret, ndjejmë shumë poshtë me moralin, ndjejmë nga momentin moment agresiv bëhemi, ndjejmë keqë. Qëllimi do me thënë, Yuri's Big Brother nuk ka qënë të bëja miqë. Me ata të dy, kur më ka ndalë në rrugë, edhe ideja ime, kur kam hyrë në Big Brother, VIP Kosova ka qënë të marë, për para, gjdo gjë që ka rrugë, gjdo gjë dojtë e imja. Me ata të dy, prishëm planet. Bëra miqë. Vërtetësit më të më dhajë që unë kam pasë këtë shpi, marrë dhe një me ata dy. Do me thënë, e ndjeja që kisha njërës që më donin. Momenti më i mirë ka qënë kur kam pasë gjithë shpinë kunder. E që ditë me? Jo, me fitu shminë, o zëtë, me këta rranat e vita. Gjusën e kosi të më shpinë e banë si ku i thunë, sy, për nuk i thunë. E desë me dore! Dhomë për dhomë shtyna me ta, deri sa kjëmë qëtë. Kina më po në gjubatë. Kanje më shtë preshtë në zamët. Shumë e gërë. Pas muaj dytë, jo se vendosa, ti është erdhim. Erdhe situata që t'isha me qeshur, t'kisha harmoni, që t'si më tepër, t'isha shqipja tjetë. Por një shqiptari e tërë lotë do të mi thajë, lavdia juaj le të jehoj, se në nënat me krenari do ju kujtojmë. Besoj që mësim është gjdo gjë këtu. Që kur hyra brënda kësaj shpi ishte mësim. Që pavarëzisht gjdo gjë të marri madhe. Për gjdo gjë që ishim ne. Jam me
tre banor tjerë edhe ka vetëm tension mes njëri tjetrit. Do me thënë, unë kam qenë e mërzitur gjatë gjithë ditës. Ka pasi moment ku thashë s'po mundem do të më. Nuk po mundem më, nuk po duroj do të më. Të betohem, ka shkun, në ka shkun me një medalj. Hajde shime, hajde këzo, hajde, hajde. Si do t'a kujtoj këtë eksperiencë, pas 10 viteve, gjënë më të bukur që kam provuar, sepse kam qënë me personat më perfekt. E kam të dhe njerë dhe po e ri për sëris. Unë jam gjdo gjë që njerëzit duan dhe urejnë të vetja. Unë e meritoj fitore.